je në dhomë tënde duke shikuar Netflix. Mhm. Që të kold November që hine në Netflix shpi filmin. Qashtu, qashtu. Se pak kulat, po? Qarës kam pak qymë, ja mu fut pak stash. Fantastik, duesh mi po, është i regjisorit Recep Ciarina, shumë i mirë. Okej, je të i shikuar Netflix, me një këmi shumë të hold natës. Edhe, troket dikush në derë. A thukësh, mjeshtet e ujit. Po dojnë me inë shpi me indrejsh do gypa. Kon e këshethir mjot qilë dherën mjeshtrave. Me thirë në telefon, dhe më tonë unë jam vetë. Ti e vetë, edhe dush me thirë dikon telefon. Ti edhe, ti e din kënë kënë e thirë, edhe e din ti që shithu. Mere. A ko pare se ka mua vetë gotë. Kjo pa pori. Kupe dhe numërin ti. O, dhe se ti me kiti. Që me dërë. E qelë me të parë, në sensë. Qa po bënë zemër? Po, a? Qështë po të shkanë? Që e vëlla dhe unë e të këshyrë filmin? Po Elshova, se s'desha po vënohësht e ajo, s'mujta Elshova këshyra vetë. Po ngëm, qka? Ju vëlla bledi qka, se s'ko marru kur gjë. Ngëm shpirt, ka ardhë po mdukve t'ky mje shtri ujet, e do është me thirë, une se jëm shtri i pedente që shkëshyre, une e film. E nëse mund është me i thonë ose me arti mja që i lderën, tu i letrën jashtë, unë së poqonë, a vala. Dhe që shu ardhë pat vetë, edhe unë e përsa ta menova, që me ardhë aji, unë e të këshyrë film aty. Hajtë, se dhe kom qelë verën, shpirt. Hajtë. Edhe së nojnë. Ciao. Për një moment, kesh për minu që i duhur për një me vetat, janë të tamë që janë një zonë nojnë. Eu, bravo, pasha zotin.